Për të tretën ditë me radhë në Shkup në arenën Boris Trajkovski, po zhvillohet edicioni i 35 jubilari i panajirit ndërkombëtar të librit, në organizim të panajirit të Shkupit dhe Global Media Group, ndërsa e mbështetur nga Ministria e Kulturës e Maqedonisë së Veriut. Panajiri rritet dhe zhvillohet me kalimin e viteve dhe i njëjti siguron platformë që lezuesit dhe botuesit të lidhen dhe të ndajnë dashurinë për hulumtimin e përmbajtjeve të reja dhe botëve të reja. Shtëpitë botuese thonë se ofrojnë libra të ndryshme për lexues të ndryshëm. Ata thonë se janë të kënaqur nga vizitorët. Ne kemi ardhur me një seri të madhe librash, kemi libra të lloj-llojshëm, duke filluar prej moshës vogël, domethënë nga bota e bebes deri në tetuj për të rritur. Ditët e para nuk kemi pasur edhe aq shumë vizitor, nga që ndoshta njerëzit nuk kanë qenë të informuar shumë. Këto ditë të tjera ka filluar nga pak të lëviz, po shpresoj që të shtohet numri i vizitorëve, nga që libri nuk del nga moda asë njëherë. Ne jemi shtëpi botuese specializuar për literaturë për fëmi. Këtë vit kemi botime të reja, prandaj i apelojmë fëmijët që duan të lexojnë, të na vizitojnë, sepse ka libra për secilin fëmi. Vizitorët janë të shumtë, jemi munduar të kemi shpime të volishme të librave. Ne kemi ardhur me libra fetar, libra psikologji, histori, pedagogji. Kemi dhe libra nga shtëpia botuese në librat tonë. Interesimi këtë vit është i mirë, dallon për viteve tjera. Hyrja në panajir kushton qytetarëve 80 denar, edhe pse në vende tjera të rajonit si qendra e Tiranës dhe qendra e Prishtinës, panajiret e tilla i kanë falas. Qytetarët vlerësuan se ky çmim i avlen të paguhet, sepse lexuesit ka nevojë për organizime të tilla. Unë tani sa po erdha në panajir. Më vjen shumë mirë që shoh shumë njerëz që vinë sepse duan librin dhe lexojnë librin. Organizimet e tilla duhet të jenë falas, por ja vlen të paguhet për ambientet të tilla. Shadosh mirë. Normalisht. Sa po jemi hyrë në këto edhe qofmi. Nuk mendoj, për ata që janë të interesuar për libra, mendoj që nuk është një shifër e lartë. Panajiri është i njëjtë se vitin e kaluar, janë po ato botime, ka dhe diçka të re, por më shumë dominojnë titujt e vjetër. Varësisht nga shtëpia botuese, kanë çmime të mira. Çmimi i hyrjes nuk duhet të paraqesë problem, sepse është çmim i volitshëm. Pa pristopnise. Çmimet e librave janë të kapshme, shoqë që ka interes të lartë nga qytetarët. Libra të ndryshëm ofrohen edhe këtë vit nga shtëpitë e ndryshme botuese, të cilat sipas tyre kanë çmime të volitshme. Panajiri i librit ka filluar më 4 maj dhe do të përfundojë më datën 10 maj.